Këtë ajnë të nërtëkë në ora 20:10, ndiqeni hulumtimin e jetës në Kosovë lidhur me atë se si ju kemi afru katastrofës ambientale që mundet me i reziku jetën qytetarve përshka këtë keq menaxhimit të deponisë së bërllogut në Mirash, ku derdhen mbeturinat e një qereku të krejt popullatës së Kosovës. Çfarë alarmi për këtë katastrofë ambientale po ngrit avokati i popullit, Drejtoria për Ambient në Biliç, dhe pse shkenstarët e Gizit Gjerman që e kanë hulumtu këtë deponi, po thonë që qytetarëve të Kosovës është të ju bo magji e zezë duke e lën ekzistencën e kësaj deponie në këto kushte. The thing that I can't understand, why has nothing been done for 6 years? This is something that really is a black magic for me. And you can see the level of water rising, you can see the waste floating on water, so obviously it's not getting any better. Ditë që një jetë në Kosovë të ejnë të nora 20:10 dhe reprizat të premtë në mesditë.